Emirat Uardje nga Kuvendi i Kosovës. Deputetja e Partisë Demokratike të Kosovës Ganimet e Musliu i është kundërpërgjigjur deklaratave të deputetit të LDK-s Adem Salihaj, i cili tha se gjykata speciale mund ta lërë pa leadership PDK-n. Ajo në emisionin Fakt Plus ka thënë se një nëndeg më e vogla e PDK-s ka leadership më shumë se çdo parti tjetër në Kosovë. Musliu tha se është hipokrite që të i gëzohet dikush arrestimit të komandantëve të UÇK-s. Një nëndeg më e vogla e Partisë Demokratike të Kosovës ose një seksion më i vogli Partisë Demokratike ka leadership më shumë se çdo parti politike në Kosovë. Për këtë nuk e kemi fare problem. Por për mendimin tim është shumë naive dhe hipokrite të gëzohet dikush gjykatës speciale ose arrestimit të komandantëve dhe ushtarëve të ushtrisë qendrore të Kosovës për zgjedhje elektorale ose për fushatë elektorale. Prandaj, sa i përket leadershipit të Partisë Demokratike të Kosovës, ne nuk e kemi atë problem, se thash në çdo seksion kemi njerëz kompetent, mos flasim për në ndeg degë dhe deri me qendër. Partia Demokratike e Kosovës mas pakti e ka problem leadership. Musliu ka thënë se mundësia e parë që do u jepet pa pengesa do të bëjnë transformimin e forcës së sigurisë në forca të armatosura. Për neve si deputet, po aq është edhe për qytetarët e Republikës së Kosovës një momentum shumë i rëndësishëm dhe i ndjeshëm. Dhe unë konsideroj që mundësia e parë që do të na jepet thjesht pa pengesa, ne do ta bëjmë ushtrinë e Kosovës. Por asnjëherë nuk do të marrim hapat të ngutshëm dhe kontestues që pastaj të dalim keq para vetvetes. Para qytetarëve të Republikës Kosovës e maskisit të alon për në Kosovë. Deputetja Musliu në këtë emision ka folur edhe për zgjedhje të parakoshme. Ajo ka thënë se në PDK deri më tani asnjëherë nuk është folur për këtë temë.